Mirë mëngjes, jemi përsëri së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi. Fillimisht në përmjet titujve në faqet e para të gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion ton dhe më pas në përmjet telefonit ton të përbashkët me zërin e qytetarve, unë juftoj të sjellim këtu çfarë gjykojmë të rëndësishme dhe informacionet më të freskëta nga jeta jone e përditshme. Gazeta Panorama sjell tituj të zonat rurale, qeveria thjeshton procedurat, lehet e ndërtimit për 30 ditë, dokumentet. Qeveria lehtëson procedurat për banorët e zonave rurale që duan të ndërtojnë në pronën e tyre. Ata do të përfitojnë leje ndërtimit të thjeshtuar brenda 30 ditësh, duke paraqitur pranë bashkisë vetëm 3 dokumente, formularin e aplikimit për ndërtim, certifikatën e pronësisë, deklarimin e notarizuar për përgjegjësinë mbi vërtetësinë e dokumentacionit dhe për realizimin e punimeve sipas ligjit. Historike, Shqipëria merr pikën e parë në Europian ndaj Kroacisë. Rama, kjo quhet krenari, kokën lart. Tifozët shqiptar pushtojnë Hamburgun. Silvinho flet për ambicjet pas barazimit. Të presim ndeshjen mes Spanjës dhe Italisë. Kërkoi heqjen e sekuestrës së kompanisë së tij. Apeli refuzon lirimin e ortakut të ish kreut të autoritetit rrugor shqiptar Berberi. Walter Begaj i arrestuar në kuadër të dosjes ku përfshihet edhe ish drejtori i autoritetit rrugor shqiptar. Denoncimi i Partisë Demokratike. Motra e drejtoreshës së Bashkisë së Tiranës mori miliona lek nga tenderat publik. Vendimi, administrata, 300 kuota për kredi për punojësit dhe për punojësit, për fituesit. Një opinion nga agent zburimi mban titullin Furtun mbi Macron pas shpërndarjes së parlamentit francez. Në këtë shkrim ndër të tjera nënvizohet, ndërkohë që trupat e partisë së presidentit pyesin veten ç'po ndodh për typin i natin për këtë zgjedhje të befasishme dhe përpiqen të shpëtojnë mandatin ose karrierën e tyre, Emmanuel Macron shpalos në mënyrë të paqartë agjendën e tij. Ka Edison Yupi bëtohet shkrimi Gjaja nga Zavalina. Në këtë shkrim, ndër të tjera thuhet, Gjaja inteligjent nga Zavalina, pasi ma kishtë lexuar mendimin, nuk më dha shkop, por dajak, dru, hu, për të bërë pestil komunistët e rrugicës së zero shpresës që me lapaqenërinë e tyre po fëlliqin doktorin, në vetën, demokratët, Shqiprin. Kisha kohë që mendoja si bën zap drejqrit e rrugicës, kur ja rasti erdi. Dajakun shpëtimtar po e ruaj si sytë e ballit, shuan ndër të tjera Edison Yupi me stilin e tij befasues në faqet e gazetës Panorama. Nga Mimoza Dajçi botohet shkrimi It's my life, është jeta ime. Të kërkohet që në kryeqytet të ngrihet një memorial kushtuar femrave shqiptare që u vran, u burgosën dhe u internuan padrejtisht nga diktatura më e egër në Europë. Në faqen e parë të gazetës Panorama vjen shkrim, vjen dosja krim pasioni, mbrojtja që avokati francez i bëri Avni Rustemit për vrasjen e Esat Pashës në Paris, me paramendimin e një populli të tërë. Piktori, nga ngjyrat lëndore të variacionet kromatike, forca ekspresive e Tizianit janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf në faqen e parë sjell titujt që të besosh të reform drejtësie duhet të jesh naiv, interesaxhi ose i ligë. Ky është titulli i një analize nga Shpendi Topollaj. Diplomatët e huaj po sillen si guvernator të Shqipërisë duke përçar popullin më keq se para arsit e tyre gjatë luftës, duke i ndarë në ballist dhe komunist, duke na lënë pa drejtësi, pa ushtri, me policitë të inkriminuar dhe në dorë të mafjes. Të joshur nga interesat të ngushta, ata duan të krijojnë përshtypjen se vetëm të huajt do t'i ndreqin punët tona, do na sjellin demokracinë, drejtësinë, do zhdukin korrupsionin, pasi e kanë Shqipërinë në mendje dhe në zemrat e tyre. Por Henry Kissingeri me atë mençurinë dhe sinqeritetin e tij, njëherë ka thënë se asnjë politike jashtme, sado gjeniale, nuk mund të ketë sukses nëse ka lindur në mendjet e pak vetave dhe nuk është në zemrën e asnjërit prej tyre. Intervista e pabotuar me artistin e popullit Mjallaq Luarasi. Kritiku i artit Bajxhul Merkaj. Amaneti Mjallaqit për të botuar në 50 vjetorin e dënimit. Vlerësimi për Piromanin dhe Spaj Voglin si ikonat e regjisurës dhe pse drama Njollat e Murme ishte një kthesë e rëndësishme për artin shqiptar. Rëzimi nga diktatori ishte një fatkeqësi për teatrin dhe si u ndoq
drama Hekurat nga autori i saj, presidenti i Hungarisë Arpad Genz. Nga Ermal Frashëri, botohet shkrimi Mësimet e vëllezërve Frashëri, aktuale në Shqipëri dhe Kosovë. Nga Albert Zholi, Antonio Gramsci dhe veprat e pavdekshme si i burgosur politik. Presidenti Bajram Begaj takim me homologun e tij gjerman, mora garanci për mbështetjen e Gjermanisë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kontrolli i lartë i shtetit nën hetim dhe përgjim, auditusve ju sekuestruan dy telefona. Deputetët e Partisë Socialiste kallëzojnë krye auditusin, refuzoi të dëshmojë në komisionin e timor. Turizmi, Corriere della Sera, Kastrati Group shndroi aeroportin Nën Tereza në qendrën e fluturimeve me biletat më të lira në Evropë dhe botë. Aktualitet, kushtetuesia loj me dy porta, rrëzon pjesërisht rregulloren e kuvendit, nuk prek përjashtimin me 60 ditë të deputetëve. Peleshi në rrjetën e SPAK-ut, strukturës posaçme antikorrupsion, udhëtimet u paguan nga Mërtiri dhe Zoto. Qeveria që ras me kredit të buta 300 zyrtarët e ministrive, ja përfituesit. Sociale, krimi, feja, politika dhe bigjozi në luft për kepin e Rodonit. Braçe, mlef me shtresën e mesme, profesionistët e lirë, ignorant. Nuk gjendën punonjës, kërkojnë stallier me pag 1.000 euro. Euro 2024 vjen në i suplement përgatitur nga Agron Kaja. Ish me sfërshori komtarës Eduard Zhupa analizon ndeshjen me Kroacin, ish gënyër me sulmin, Hamburgu e vërtetoj dignitetin dhe barazimin bajti shpresën, ja rezultatet si pas grupeve. Suplementi i mjeku në familje veçon titu tje 16 këshillët për të mos kaluar pare infarkt gjastinës në nxehtë dhe frutat që kurojnë tumorin, anemin dhe menopauzën. Sëmundjet e verës tek foshnjat dhe fëmijët, kujdes plazhin, vapën dhe insektet, jam masat parandaluese, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala në faqen e parë titujt Berisha pas vullës i merë Bashës edhe Lekët. Pas vendimit të gjykatës së apelit, që i dha Berisha zyrtarisht partin me vull, logo dhe simbole, erdhi edhe lëvizja e radhës. Tashmë kërkohet që të boshatiset arka e Partisë Demokratike që mbante Basha për t'ja kaluar Berishës, ku i rëndësishëm është bonusi 1 milion euro i dhënë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për zgjedhjet lokale. Rregulloria e kuvendit, kushtetuesia rrëzon përgjysëm mazhorancën. Gjykata kushtetuese vendosi dje që të rrëzojë disa pika të rregulloris së re të kuvendit që ishin miratuar vetëm me votat e mazhorancës. Një nga pikat ishte që deputetët që shkaktojnë elemente dhune nuk do të përjashtojnë 30 ditë, por 10 ditë, sikur se ishte në rregulloren e mëparshme. Kjo është era e parë që kushtetuesia rrëzon mazhorancën, por përgjysëm. Një koment nga Fatos Çoçoli mban titullin Sa miliona euro fitojmë nga pjesëmarrja në Evropian. Pjesëmarrja 8 vite më parë në vitin 2016 në kampionatin evropian në Francë na solli rreth 20 milion euro. Po kësaj here, sa do të jenë këto para? Për këtë mund të lexoni në shkrimin e Fatos Çoçolit në faqet e gazetës Fjala. Nga Artur Ajazi botohet shkrimi Harojeni Bashën dhe Berishën. Antërsia e Partisë Demokratike duhet të rizgjohet, duhet të riorganizohet dhe duhet të kërkojë në mënyrë të menjëhershme largimin e dyshes Berisha-Basha. Ajo parti u krijua nga studentët e dhjetorit 90 dhe jo nga ata që po e përdorin stemën dhe flamurin e saj si mburoj ndaj hetimit dhe gjykimit nga organet e drejtësisë. Harrojeni Berishën dhe Bashën në rast se doni të formatoni përfundimisht atë parti si forcë denjë politike që mund të krijoj peshën e nevojshme elektorale në zgjedhjet e reja të 2025-s. Harrojeni dyshen famkeqe dhe do të zbuloni se partia paska qenë shiflik i tyre, ndaj trembej dhe nuk afrohej breziri i politikanëve, shkruan Artur Ajazi në faqet e gazetës Fjala. Borrelli rekomandon heqjen e masave të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Presidenti Begaj në Berlin mora garanci për integrimin në Bashkimin Evropian. Në brëndësit gazetës Fjala sot është suplementi sport. Kroaci-Shqipëri 2-2. Loj me zemër, barazim për infarkt. Silvinjo me mendjen tek ato 5 minuta, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita
pagat dhe pensionet, detaje dhe shifra, zbardhen koeficientët e rinj të rivlerësimit të pagave për efekt të logaritjes së pensionit, ja vendimi Institutit Sigurimeve Shoqërore që zyrtarizohet në një korrik. Janë mbi 20.000 persona që mbushin këtë vit moshën e daljes në pension dhe që do të përfitojnë nga skema e rivlerësimit. Pyetësor, jeta në pasqyrë, 25 pyetje për të mos u humbur me sociologun Fatos Tarifa. Askush nuk u kthye nga ajo botë mes nesh të na tregoj se ç'është vdekja, pas saj me fat janë ata që mbeten në kujtimet e të gjallëve. Dramë dhe emocione deri në limite, kombëtarja barazon 2-2 me Kroacinë. Euro 2024, kuqezin marrin pikën e parë në ndeshjen e dytë të grupit të vështirë B. Laçi dhe Gjasula mbajnë gjallë shpresat e kalimit në fazën tjetër të Europianit. Vendimi, kushtetuesja rrezon disa ndryshime në rregulloren e kuvendit. Ndryshimet e dhjetorit lidhen me ashpërsimin e masave disiplinore ndaj deputetëve. Deklarata e Borrell rekomandohet heqja e masave ndaj Kosovës. Bëhet fjalë për masat e vendosura një vit më parë. Në rekomandimin e tij Borrell ka shkruar se vendimi nga ana e Këshillit do të ishte sinjal politik dhe do të kontribuonte në kontekstin e balancuar në të cilin dialogu Prishtinë-Beograd që lehtësohet nga Bashkimi Evropian mund të ecë përpara. Citohet Borrell në faqet e gazetës Dita. Vendimi, drafti, ndryshon planifikimi i rezervave të shtetit. Konsensionet, deputetët e Partisë Socialiste kallëzojnë auditusin e kontrollit të lartë të shtetit. Rubrika e shëndetit, hipertensioni dhe ekspozimi në diell. Duke skanuar barkodi në faqen e parë të gazetës Dita, mund të ndihni Izet Agjia rëfen takimet dhe fjalët e fundit me Fatmir Haklein, janë titujt në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, 10 vite nga ndërhyrja në Lazarat. Ish drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Artan Diti, që drejtoi operacionin, nxjerr për herë të parë detajet bombastike. Nga politikani që doli kundër, sekuestrimi 71 ton kanabis sativa dhe reagimi Ramës, biseda me amerikanin, gazetari që për pak u eliminua dhe kurthi që i ngritën në rrugë. Rënja e Republikës së Drogës, rrëfehet ish kryepolici Artan Diti. Zyrtari i lartë i Shtetit Bashkuar të Amerikës kundër korrupsionit global zbarkon sot në Shqipëri. Departamenti Amerikan i Shtetit listë me non grata. A do sankcionohen oligarkët që financojnë Sali Berishën si rasti i Dodik në Bosnjë? Ja si struktura e posaçme antikorrupsion po i shkon deri në rrënjë pasurive të fshehura të Ilir Metës, nga ditëlindja 500.000 euro në Lalz, 51 asetet që ka në Londër, 289.000 euro operacione, me 100.000 euro shpenzim vetëm për njërin fëmijë, deri te vrasjet ku është implikuar ish presidenti. Idehet Beqiri zbardh detaje nga dosja hetimore. Zbardhen detajet e forta nga dosja e strukturës posaçme antikorrupsion. Ja si Gënjeo Ametaj para prokurorëve special për njohjen me mërtirin dhe Zoton. Tentativat e partneres e ish zëvendës kryeministrit për të zhdukur dokumentin e rëndësishëm dhe shitjet fiktive të kryera me qëllim për të justifikuar shumët e parave. Ja çfarë do të ndodhë me një korrik me pensionet, ndryshimet e reja që do të ndodhin prekin 20.000 persona, zbardhet vendimi i Institutit Sigurimeve Shoqërore. Ja si u përdor autoriteti rrugor shqiptar për të kamufluar fondet nga Belinda Balluku, në skenë del dhe kompania oligarkut rus Oleg Deripaska. Kontrolli i lartë i shtetit liston shkeljet e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Gjykata kushtetuese shfuqizon disa pika të rregullores së re të kuvendit. Për jashtimin e deputetëve që ushtrojnë dhunë nga 30 ditë e zbret në 10. Janë dëshkimi ashpër që do t'jepet për ligjvënësit që përdorin tymuese gjatë seancës plenare. Nga Thanas Meksi, bëtohet komenti, zbulohet alfabeti 400 vjeçari Elbasanit. Studiuesi dhe etnografi Thanas Meksi publikon faktet. Nga Ramazan Sherja, rimbursimi i laçeve mbetet thjesht propagandë. Në këtë shkrim ndër të tjerë analizohet se shteti nuk kontrollon, korrupsioni është shkritur në sistem dhe bëhet vetëm propagandë për shërbim shëndetësor falas. Nga Enver Cakaj botohet të shkrimi bravarët që kërkojnë vota.
sa më shumë që afrohen zgjedhjet, aq më shumë shtohen lëvizjet e bravarëve që kërkojnë të kandidojnë për deputet. Mirë për në këtë turbullirë që është krijuar në copëzat e Partisë Demokratike, nuk din nga të venë. Nga Gjon Neçaj, botohet shkrimi Dritë dhe ëndra. Nga Paneli Bardhi, vula gjithçka, partit apo shoqatat, asgjë. Politikanët tanë dita ditës pasurojnë edhe fjalorin, përsosin edhe armën të të gjitha llojeve, të zjarrit, të ftohta, etjerë, etjerë. Gjithçka që bëjnë ata janë në funksion të demokracisë për gjoja konsolidimin dhe gjoja përsosjen e saj. Nga Kastriot Kotoni, bëtë shkrimi, a do të kualifikohet të SPAK, struktura e posaçme antikorupcion? SPAK-u gjithandej është bërë si burri i shtëpisë, si burri i nënës, këtu në këtë Shqiprinë tonë halle madhe. Hapën mbyll celularin në këtë kohë të kampionatit evropian dhe më njëherë thua, pa të shohim se kë ka thëritur SPAK-u. Kështu fillon shkrimi Kastriot Kotoni në faqet e gazetës Sot. Nga Skënder Kapiti vjen një shkrim, Republika e Kosovës të quhet Republike Dardanis. I ftoj intelektualet, gazetarët, mediat, politikanët, studentët, gjithë publikun, si dhe akademitë e shkencave të Shqipërisë dhe të Kosovës, që tashmë ta përdorin emërtesën Dardani për Kosovën. Ky veprim të kryet institucionalisht, me vendimarrje parlamentare apo me referendum. Duhet që trojave i lirë dardanës shqiptare t'i kthehet emri i madh dhe i lavdishëm Mira Vjeçar, Dardani. Shkruan Skënder Kapiti në faqet e gazetës Sot. Në rubrikën Rajon dhe Botë të kësaj gazete, veçohen titujt Miniera më e madhe e litiumit në Europë do të ndërtohet në Serbi. Ekspozohet mashtrimi i radhës i Aleksandar Vučić. Si presidenti luajti me dy porta, japse vendimi fundit mund të zëmëroj Kinën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës blindojnë Evropën, zhvendosen armët bërthamore. Një marrëveshje e diskutueshme është nënshkruar me Suedin. Ja 6 baza sekrete ku ruhen bombat e frikshme amerikane. Një rrezik i ri po shfaqet në Evropë. Njeriu që mund të asgjësoj presidentin Emmanuel Macron shpalos planet e tij. Një lëvizje e paparashikueshme do të zëmërojë Ukrainën. Ja çfarë pret kontinentin nëse ai bëhet kryeministër i Francës. Tronditet Italia. Parlamenti jep dritën jeshile nënës së të gjitha reformave. Opozita kërcënon Melonin. Ja referendumi që mund të rrezikojë karrigen e kryeministrës janë tituj në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare në faqen e parë tituj Gjykata Kushtetuese rrëzon kuvendin për rregulloren e re. Përplasja me Gardën. Bie dënimi me 60 ditë përjashtim për deputetët. Dispozitën që parashikonte për përsëritjen e sjelljes nga deputeti, kushtetuesia gjykon se është jo proporcionale në drejtim të përshtatshmërisë dhe ashpërsisë së saj. Begaj, kualifikimi në Euro 2024 fitore për tifozët, i kënaqur me kombëtaren kuqezi. Presidenti flet për Deutsche Welle. Parlamenti duhet të bëjë ligjet dhe të adresojë zgjidhjet në interes të qytetarëve. Refuzohet heqja e sekuestrës për kompaninë e bashkëpunëtorit të ish-kreut të autoritetit rrugor shqiptar. Administratori i DAAM dhe krau i djathtë i Ballukut në Qeli. Po pengohet realizimi në kohë i reformës zgjedhore. Bardhi takime drejtorin e NDI-s, Institutit Demokratik Amerikan. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten partneri ynë strategjik. Nga Ben Andoni, botohet shkrimi sa më shumë ligje, aq më i korruptuar shteti. Në këtë shkrim, ndër të tjera thuhet, një rjetë e tërë ligjesh, nisma pa fund, deklarata nga politikanët e dy krave, po pse korruptohen në fund të fundit shqiptarët? Gryksia nuk po një kufizime, kurse jeta boshe dhe me lukse një shtrese pa kontribute reale, po e trandin shoqërinë shqiptare, shtuar me mungesën e transparencës publike, besimit të munguar në religion, dhe mbi të gjitha shpërdorimit të koncepteve të demokracisë, kurse më qendrestarët prej konformizmit, nënshtrimit ndaj autoritetit dhe ku ta dish përpjekjes për të identifikuar me një grup në këtë tollëvi shoqërore. Mungesa e dënimeve po i bën të korruptuarit dhe jetën e tyre të shfrenuar në luksin dekadent në modele për shoqërinë e sotme. Përballja mbetet vetëm tek ndershmëria e individit dhe disiplinimi i institucioneve dhe ligjeve të pafundme që merren me korrupsionin, shkruan Ben Andoni në faqet e gazetës shqiptare. Nga përparimi Kapo, botohet shkrimi Franz Kafka, mes heshtjes dhe përshpirtjes, letër babait anatomia e vetpërgjegjësisë. Ne jemi si na trajtojmë, ne nuk kemi vetja, ne jemi si na trajtojnë. E gjithë vepra Franz Kafkës mund të përmblidhet në këtë përkufizim.
Sa Jozef K. ndihemi në ditët tona përballë sistemit të drejtësisë? Një pikpyetje për Parim Kabo në faqet e gazetës shqiptare. Dhe ndër të tjera nënvizon. Njeriu në proces manipulohet nga avokatët, nga njeriu i artit, nga tregtarët dhe madje edhe nga njeriu i kultit fetar. Fatitisht tashmë i përcaktuar, e gjithë koha deri në eliminimin fizik nuk është gjë tjetër vetëm se koha për ta kuptuar se në cilin sistem ke jetuar. Çfarë është shteti për njeriu? Ngre një pikpyetje tjetër në studimin e tij për Parim Kabo. Një tërsi dosjesh ku ne figurojmë si të regjistruar, si shprehet personazhi kryesor i romanit Kështjella. Kjo mund të jetë dosja ime. Janë shkruar ndër të tjera për Parim Kabo në faqet e gazetës shqiptare. Në faqen e parë të kësaj gazete vijojnë titujt e tjerë: Tiranë, hapën qendra të masazhit me qëllim prostitucioni. Prokuroria sekuestron pasuritë e dy vëllezërve. Itali, akuzohet se organizoi sulmin brutal ndaj avokatit Sokol Mengjesi. Apeli lënë në burg dritan nanon. Surprizat, Velia i dhuron Chelsea-n e Tiranës artistet Shkurte Feza. Sot koncerti te Pallati i Kongreseve. Ishtë të përndjekurit lista re me emrat e 15.000 përfituesve. Dokumentet janë titujt në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Shqipëri, Klasi, ose Klausi, është një loj fjallësh me gërmët në faqen e parë të gazetës Panorama Sport. Shqipëri Klasi, një pik për të ndëruar. Barazim dramatik në Hamburg, Klaus Gjasula për rekord me gol dhe autogol si zëvëndësues. Silvino, 5 minuta në zemrat kuqezi, japse nuk luajti broja. Hysaj rigjen paqen me tifozët dhe kostumet që rëzohen, jashtë nuk u pa. Një opinion nga Neptun Bajko mban titullin Ndrimet u vonuan, karakteri vlen më shumë se sa talenti. Mercato Bardhe Blu, Tirana bin Najdovskin, synohet blerja e Hasajt. Dema dhe Kuq, Partizani pret sulmues Krahu, Shorti i buzqesh sërish. Vllaznia, Bërdariç, problem fusha dhe klima me islandezët. Spanjë, Itali, sot luhet Kreu, Spalletti dhe La Fuente, dita e së vërtetës. Thyer në Ungarin, Gjermania kalon në 1-8, Neuer, dominuam. Sot ndeshja, Anglia, lëng Turshia si armë kundër danezve. Holland, Francë, Mbappé si ultras para Hollandës, De Vrij, i mundim, janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lëzu e kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë në njëftër në numrin ton të telefoni 025 620 601 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.